Ja ku rikthehemi sërish në program, në Pa Filtra, në ekranin e Top Channel, në këtë pasdite të së diellës. Pini, pini, pini storm se shumë gjëra... Na futin gjera... epsin Francesca, so... Pini storm, pini. Bëni dhe gëzuar se nuk mund të amirni me men se çfarë do ndodhë tashmo në këtë program. Ftojmë personazhin e radhës. Përshëndetje dhe mirë se vjen. A më shqipe? Atëherë. Këta nuk janë, nuk të sulen apo jo? Jo, jo. Këta hanë shqipe. Ronaldo tani nuk ka më. Unë bëj mirë që të pyes një herë. Janë të qëndrushëm kështu si i Zoti besoj, okay? Po ku e njeh të Zotin? Sa ka thonë gjë për veten akoma? Po profesor, po duket profesor. Apo ka thotë ndonjë gjë për veten? Emrin, si quesh, nga vjen, çfarë profesioni ke? Unë quhem Sonja. Dhe pse ata dy plumba të qëndrojnë në supë? Pra pse i ke shllup plumbat? Unë quhem Sonja Rapi, vi nga Lushnja. Okej. Dhe nuk është kushuri i riem. Nuk jam. Sonja, për te bakteret. A do të bëj një kërkesë? Një sekondë. Vetëm prezantohet. Të mbaroj. Dhe kjo është një punë që unë kam nisur herët, është diçka që të jep pak më shumë nga të largohemi nga e keqja dhe të jep një cilësi në përditshmërinë tonë. Ku lodhemi nga puna dhe kalojmë qiko me këta, heqim atë lodhjen, atë stresin. Është një gjë e bukur të merresh me këta. Është një pasion që e kam gjithë vogël gjithë herët dhe vazhdoj duke punuar dhe duke bërë gjëra të bukura me këta. Ka thënë çfarë punë bën, që pasaj merresh? Unë punoj me një kompani serash. Aktualisht jam në një kompani që punoj aty. Dhe me këtë rast përshëndesim lushnjarët që janë shumë punëtor. Shumë punëtor. Po Soni? Dhe siç po thoja, e kam nisur gjithë herët gjithë vogël të pjesë, duke vazhduar, duke i trajnuar dhe kam bërë këtë, kam edhe të tjerë, plus kam edhe një korb, sorë, si mu ta quajmë. Kam një pyetje. Aman se korba në është sulë një herë. Se s'pola fare, dy gjë, se e parë e kam përbarë, po kam vështirësi. E rela, ti kema qokë. Unë do jem shumë sheqerk nga goja me djalin se kam halë se këta i trajnoj dhe po të mi vërtulli. Gjatë trajnimeve ti thu për shumë shko godit shqipen e rjollën. Po, i kam bërë në i diçka këshu, po këtu nuk do të performoj. Gjo, unë jam njeri mirë, mos mi vërtulli. Bëj shaka, nuk vërtulli në shu. Jam pajësor dhe nuk bëjnë asilë logistit. A është e vështirë trajnimi? A shumë e vështirë, kanë shumë punë, duan shumë kohë që të merresh që ti bësh deri këtu. Si ka nisur kjo lloj gjë? Si e mësuar ti me ta dhe si të ka shkuar ndërmendje? Ka qenë një ide që më ka lindur vet, nuk e është praktikuar as në botë kjo pjesë, sepse po korbës çaj bën. Një sekondë Riola ta të mbaroj pak përgjigjen. Dhe nuk i ka bërë asnjëherë, jam i pari në botë që e bëj këtë trajnim. Tani kanë dalë disa të tjerë jashtë, këtu në Shqipëri nuk ka, janë munduar të afrohen, po nuk kanë arritur atë. Çfarë lloj trajnimi bën, nuk e kuptova. Po trajnime si për shembull kur udhtoj me makinë, i lëshoj në ajër dhe më ndjekin mbas makinës. Vin për kilometra të gjitha. Kur ikim me motor, për shembull, dal, më vin. I marr kështu, nuk më largohen asnjëherë nga. Nëse do ta thirr unë një tani më vjen? Jo, jo, nuk jo? Të vjen. Vin vetëm ty? Vetëm mua. Nuk okay, do ma lesh mua një dhe ta thirrësh ti që të vi ty? Po ndoshta se ke frikë. Jo, hajde. Jo, më Francesca është gos bobe. Ç'a du? Ku ka frikë Francesca? Po, edhe nga studio mund të jetë pak i. Thjesht ta mbaj kështu, ëh? Mund të jetë pak i. Francesca e mban, Soni ulet atje. Po dhe nga studio që mund tjetë ju të tuar. Jo, gabu, disa i mirë. Kam një pyetje. Të bëj një pyetje. Sh, një sekundë. Kur do? Sh, mos poli. Është pak i utur se ka dritat, ka reflekset dhe është... Dhe pra ndaj shikon, du të njohë si... Ose mba se tjesh më pëlqen mua me shumë se duar. Do është adhe... A i ke menduar të trajnosh persona tjerë, të hapësh kurse për kërgjona? A, oke, jo, jo, u hutova dhe unë, po e ka fjallën që të trajnosh persona tjerë dhe ta zhvillosh si një biznes fitim prurës, për shembul, që të shpërndash kursen për trajnimin e kolumbave. Po, këte e ka menduar dhe jam duke trajnuar për këtë pjesë që të vazhdoj diçka edhe për vetën dhe për përfitime të kënaqshme. Ose dhe ishte shumë interesante se... Po, të takvesh në biznes. Ka njerës që duan të trajnon? Njerës. Njerës që ti ti trajnosh si të punoj në plumbat. Jo, kështu nuk ka, po ka oferta që duan të mësuar si punë këtit, që ka shumë oferta. Të bëj një pyetje për kuriozitet. Nëpër filma shikojmë që i vjet plumbit letra dhe bën korrierin. Mund ta bëj plumbi këtë gjë? Veç jo, korbi po.
këta lloj nuk ka plumat veç janë apo stafat, po këta nuk e kanë atë aftësi janë të për ta bërë. Po Korbi mund ta bëj. Korbi ka një vetikje, vjedh çdo gjë që shikon lekun dhe Florindi ka shumë. Do me thënë ti paske, ëh? Kemi gjetë një zgjidhje deri diku. Ndoshta mund nxjesh lek këtu ta merë edhe Francesca, Francesca u mësua shumë me ty dhe ndoshta e ndjen ai, jam djo Robi mirë prandaj ndjen atë. Po, ndjen zemrën se gjithmonë ja ofrojnë. Me qënë se Korbi dërgon letra, i ke përdorur për t'i quar sinjal do një goce për shemë. Ku t'i qoj, unë jam i martur, kam tre fëmijë veç t'i qoj fëmijë. Po nuses, po pra nuses, që jam dhe se zemë. A, nuk e ke njohur do me thënë këshur këtë mënyrë romantike. Nuk i kisha këto kur jam njohur. Me që mund për Shën Valentin do ishte super, si kone Shekspir. Sa pullumba ke? Gjithsej kam rreth 30 copë të trajnuar, kështu kam 4. Si një biznes, kjo do ishte një gjë shumë interesante, besoj unë si një mami me një fëmi, nëse do ishte diku që unë mund të shkoj dhe të shifja dikush që bënë si tip show me pluma, unë do e qoja djalin direkte se ne dje biles, kemi blerë një zok të voçkën dhe djali më shi fiksuar fare, le mo të shofi show me pluma kaq të bukra që fluturojnë dhe bëjnë kështu gjëra interesante. Është e vërtet kjo që thuhet. Besoj shumë prindër do ishin interesuar. Shumë prindër më shkruajnë në privat për ta zhvilluar më tepër këtë që e kam nisur. Ose për ditëlindje si tip. Po, më kanë kontaktuar për ditëlindje për surpriza dhe edhe më kanë bërë porosi për fëmijët që ti ken ja bëjnë dhurata fëmijët për raste festash. Pafundësisht ide interesante, Soni, faleminderit shumë që erdhe në Pafiltra dhe që tregon që ka edhe njerëz të cilë që i duan shumë kafshët dhe pse jo le ta kthejnë në një biznes në fund të ditës si dhe goca të thane dhe kafshët kënaqen, por edhe shpendet në këtë rast, jo kafshët, shpendet, por edhe njerëzit që do vinë të shohin. Shumë faleminderit Lara juaj. Faleminderit shumë. Faleminderit Lara juaj. Merë pullumbi mos e harro. Jo, jo. Në jo, këtë dorim me mu, do të jemi pëshok të një. Po dhe mund të bëj dhurat, këte, po... A, do të rrimë të rrimë. Ajde, më rëpafshim, në të mirë. Për nuk për nuk për nuk të shkosh. Ajde, ajde. Zemra, po. Ja dhe Francesca që lëshoj fare plumbat. I lëshoj, po i mblodhi dhe s'po na vinë më. S'po na vinë më. Po tashi është... Gjaku jëmë. Kërë shtalin tjo, ta marë është plumbin tënë. Ja, e, vajki, unë e marrë me shikim, jo me të folur, pra ndaj këmë të përkohë vetë me të parë, jo me të folur. Super talent, Soni, faleminderit shumë që ishën program. Sa bukur. Interesante, shumë. Shumë faleminderit nga na juaj. I erdi pak me vëmes, këllumë anë e po. U mishua pak, po nuk e arrojt zotin. Faleminderit shumë. Të tila gjëra ndodhi në një program me njerëz pa filtra. Ndërkohë, për para se të kalem të personajit tjetër, duhet të jap një mesaj shumë të rëndësishëm. Elimino syzet një herë për gjithmonë në Universal Eye Hospital me doktorin e shkencave Nadon Qafa. Spitali i famshëm për eliminimin e syzeve në Shqipëri, tashmë ofro metodat më moderne të okulistikës. Në pak minuta, fal metodave femtolastik dhe smile, ju mund të korrigjoni 100% shikimin tuaj, që do të thotë nuk do të keni më nevojë për syze. Ndërhyrja nuk ka asnjë rrezikshmëri apo dhimbje dhe shumë i rëndësishëm është fakti që rikuperimi zjatë për vetëm 2 ditë. Tashmë e keni dhe me ofertë pra për vetëm 1.700 euro. Mund të gjini në Instagram uh.l ose dr.nadonqafa apo në numërin telefoni 069-6020-011. Universal Eye Hospital si el dritë në sytuaj dhe këtë ma konfirmon dhe Shqipja. Pa tjetër që po, doktor Nadoni, falemderit. Mami ka kryer sigurisht pjesën e syve, po faleminderit doktor Nadonit që prekupohet për çdo gjë. Faleminderit shumë pra Universal Eye Hospital, ndërkohë ne ftojmë personazhin e radhës. Eriola, të ftoj ta pyesësh për origjinën fillimisht se kam përshtypjen që do të pëlqej. Mos je gjë nga Kuksi. Jo, nga Veriu. Okej, nga Laçi. Nga Laçi. Nga Laçi. Si quesh? Me që ti i do shumë. Po, veri unë jugë në gjithë. Gjithë. Si quesh i dashur? Luis Tika. Okej. Sa vjet që je? 17. Se i vëcken. Në tregoj pak për vetën të ndes. Se ke ardhur sot, qarë? Momentalisht jam në vitë 2 të gjimnazit.
Më pëlqen shumë letërsia, shkruaj ese, lexoj libra dhe interpretoj poezi. Sot kam ardhur jo për një problem timin, por për një problem që na përket gjithëni. Okay. Qëllimi kryesor është për të tërhequr vëmendjen e mediave, që të rinjt shqiptar dhe të rinjt që merren me letërsi të jepet mbështetja nga media, të jenë pjesë e televizionit. Është i pari që vjen me diçka letërare, okay. Domethënë me një del poetik, me sa po shoh. Jo, ajo që më pëlqeu më shumë është ajo që unë lexoj libra. Yes. Një fjalë, më vjen shumë mirë që kemi të rinj që lexojnë libra, sepse ky është një nga problemet kryesore. Faleminderit. Dhe sigurisht po lexoje libra, vjen edhe pasioni dhe për letërsi, edhe pasaj po patë edhe talent bësh dhe... Po pjesa më kulminante, profesor, ishte që tha është një problem që na përket të gjithë. Po pra, sigurisht, kjo ishte shumë interesante. Të rinjve thash. Bravo. Po, Luis? Në fakt, kisha dhe një kritik për gocat e juris. Zjeni shumë. Jo, moderoj, më fal, moderoj pak, lutem, debatoni. Po, debatoni shumë. Ta mbaroj. Debatoni shumë. Diskutoni. Dhe kjo është një problem. Pse do debatoni? Jini gjithë këto vajzat bukura. Jini televizionin më të madh kombëtar. Duhet të japim mesazhe më të rëndësishme, më me vlerë. Faleminderit. Ke shumë të drejtë. Po. Faleminderit. Unë sikur i parapriva duke komplimentuar Francesco. Zonja dhe zotërin Luisi, 17 vjeç, vjeç nga Laçi, jep këshilla opinionistëve e tan. Bravo, bravo. Shumë mirë. Po mendoj të njëjtin gjë. I mirëpresim. Se ka marrë ka pak për kohë. Po, besoj që pavarësisht kësaj të pëlqej. Po, po, absolutisht. Sot duken më shumë se kur mrekullisht bukur. Luis. Po jo më kot ka ardhur në programin tonë, si sigurisht. Një njeri me mendim dhe me arsye i mirëpret kritikat konstruktive. Dhe kjo ishte një kritik që ne e pranojmë, besoj. Patjetër, patjetër. Të shoh që je me letra në duar. Po. Për çfarë kanë të bëjnë ato? Sot kam shkruar një ese, e cila titullohet Në hinë e realitetit, flet për disa ngjarje që kanë ndodhur në vendin tonë dhe që jep një mesazh në fund. Që nëse do më lejoni, do doja ta interpretoja. Vetëm të lutem ngrije pak zërin. Po, patjetër. Le të dëgjojmë Luisin, po, vazhdo. Po jetojmë në një vend ku është rrethuar nga të katër anët me të mira. Me çdo gjë që nevojitet një vendi, e mos më shumë për çan një vend. Arsyeja se kush po bën këtë vend të papanueshëm, janë vetë njerëzit. Jemi ne. Jemi ne ata që me veprimet tona po nxisim njëri tjetrin që të largohemi një herë për gjithmonë nga ky vend. Le të flasim më konkretisht. E mbani mend vajzën 11 vjeçare nga Kosova, që u masakruan nga 5 burra. Nëse mund quhen të atill, sepse ata s'mund quhen asgjënie, e jo më burra. Nuk thon kot që ndodhia më e madhe 3 ditë zgjat. Mbas 3 ditësh, të gjithë gazetarët, moderatorët, personazhet publik dhe njerëzit e thjeshtë nuk u dëgjuan më të flisnin për këtë rast. Apo mendon kush se në çfarë gjendje shpirtërore është ajo tani? Apo mendon kush se çfarë ka hequr ajo gjatë ditëve kur ne ishim në mes të detit për 7 palçefe? Imagjinoni sikur ju t'ju ndodhte njëjta gjë. Të rrisni një fëmijë me shumë sakrifica, duke punuar me dy turne, që atij të mos i mungojë asgjë dhe në fund të bie në duart e një maskaraje, vetëm se nuk mund të përballoj dhe parandaloj trurin e tij. A nuk është kjo pa drejtë? I kaloi 11 vite e gëzuar. Nga do e dinte ajo se çfarë priste? Nga do mendonte ajo që jeta saj do shkatroi pas 11 viteve? Një ngjarje tjetër që na ka prekur të masë shumë ka qenë ajo e Mateos, angjëlli të vogël. Të gjithë e dimë historinë e vdekjes së tij. Jemi të rrethuar në të katër anë nga njerëz mizor që as njerëz nuk mund t'i quajmë. Kemi frikë të jetojmë, të dalim, të shkojmë për blerë diçka apo gjithçka tjetër. Jemi të frikësuar kudo që shkojmë për shkakun e disa njerëzve që nuk kanë tru dhe nuk dinë të logjikojnë. Çfarë faji kishte Mateo? Çfarë kishte një fëmijë? E pas një faj nuk kishte. Faji vetëm është i atyre që i bëjnë këto poshtërsi. Ne si fëmijë që jemi, presim që të mësojmë nga të rriturit. Dhe jo për fajin e të rriturve, të mbesim me trauma gjatë gjithë jetës sonë, ose të humbet jeta jonë për fajt e tyre. Duhet të mendoni se gjithçka që bëni një ditë do t'ju kthehet. Në mos ju, në të ardhmen fëmijëve tuaj. Prit, ku shkon? Më dëgjo. E di që theje vetëm një fëmijë. E di që më ignoron si pse jam vetëm një fëmijë. Por a nuk i ndodhi gjithë kjo një fëmijë? A nuk i përjetoi gjithë këto një fëmijë pa fashëm? A nuk mundesh sot guxosh që tash? Çfarë po ndodh? Përse një vajzë nuk mund të rri lirshëm në shoqërinë ku ndodhet?
Përse një fëmijë duhet të përjetoj këtë traumë? Përse duhet që asaj të shkatërrohet jeta akoma pa filluar mirë? Përse duhet që një njeri që veseqen një njerëzore s'mundesh t'i thuash, t'ia shkatërrojë jetën një fëmije dhe t'ia hedh paq pa u lagur në asnjë anë? A mundeni të mendoni pak? S'mundit. Pse? Lëre, mos flisni. E kuptova. Keni frikë të guxoni, keni frikë të flisni, të ngrini zërin, të thoni që kjo është e gabuar, keni frikë mos e njëjta gjë ju ndodh juve dhe përsëri nuk reagoni. Keni frikë ta jetoni jetën ashtu siç ju dëshironi. Shpresoj që këto fjalë të kenë goditur në zemrat e njerëzve dhe të arrin të logjikojnë se çfarë po i bën këtij vendi. Shpresoj se gjithë bashkë të japim fund këtyre fenomeneve që po i ndodhin dita ditës shoqërisë të vendit tonë. Zonja dhe zotri, një 17 vjeçar, Luis. Bravo. Na kemën pa fjallë. Shumë për, falenderoj. Pa fjallë. Marën qethe mishin të betoam, lumë prindrit që të kanë, dhe duhet jenë shumë krenarë. Yes. Shumë falenderoj. Profesor, unë duhet të them që duhet të them fjallë, jo më la pa fjallë. Profesor, si ndihet një profesor, sa i lundur ndihet një profesor si ty nderuar që ka një djalë të tillë? E para gjë që thash që në fillim është që më bëhet qefi që ai lexon. Po nuk mjafton të lexosh, ai dhe shkruan dhe ka një mendim shumë të thellë. Por edhe di edhe të recitoj, sepse ai lexoi një ese, po e lexoi sigurisht poezi. Pra plot ndjenjë, pra ndjen ato që kishte shkruar dhe mund të them që nuk është se mund të bëhet vetëm letrar, po edhe mund të bëhet edhe shumë mirë një aktor që të recitoj. Pra ishte vërtet një recitim shumë i ndjer, po interpretimi. Pra ishte një interpretim shumë i ndjer, pra është vërtet si një aktor më la, si thua, një ndjenjë shumë të mirë që vërtet ka të rinjtë të tillë në Shqipëri, sepse shpeshherë të rinjtë shkojnë pas kocisë, jo pas vlerat vërteta, dhe aq më tepër një djalë nga Laçi, që duket sikur është i periferisë, po që ka një botë kaq të madhe që nuk e gjejmë as te të rinjtë të Tiranës. Je vërtet një shembull dhe shpresoj që gjithë ata që na shohin në këtë emision të jashtëzakonshëm, të marrin shembull ty dhe të gjithë prindrit marrin shembull ty për fëmijët e tyre. Që shumë të ndërës. Të keni një rini vërtet të ditur dhe plot të shirë. Ndë njëherë ka persona që kanë një mendje kaq të madhe në një vënd aq të vogël. Por mendoj që mesazhin tënd ti e përcolle dhe besoj që shumë njerëz aty jashtë kam për të ndjekur këto vargjet e tua dhe besoj që këto vargjet e tua kam për të arritur thellë në zemrën e gjithkujt. Dhe pse jo në zemrën atyre personave që ndonjëherë bëjnë dëm. Luis, të falenderoj shumë që ishe në Pafiltra. Dëgjoj, pas ditë është e dielë ti marrim dhe gosë profesorin të hami drekë të mirë atje në Laç dhe ma çokun e Riolës patjetër. Me gjithçka. Po jeta ka për të qeshur këtu, dua një duar trokitje. Apo nuk shtohem të më të farë. Shumë e merituar. Luis, falenderit shumë që ishëm program, të urojmë më të mirat edhe urojmë që jemi në arritje të tjera të tuat. Ne kemi të i kaluar limitet televizive, falenderoj shumë Francesca Muratin, Eriola Doçin, Artan Trebiskon dhe Shkipe Hysenoj për komentet dhe sugjerimet e tyre. E diell vazhdon, pas pak vjen rrethi katror me teori konspirative dhe temat të ndryshme nga aktualiteti, ne shihemi të dielën tjetër. Përpafshim.